Deputetja e PDK-s Blerta Deliu vlerëson se para se të arrijet marrëveshja me Serbinë, klasa politike në vend duhet të jetë e unifikuar në qendrimet e tyre. Tashmë mbetet në vullnetin e do të partive politike që ato të jenë më të përfaqësuar dhe të kenë një zë më të unifikuar në radhë parë si shtet, në mënyrë që marrëveshja përfundimtare ta gjej Kosovën me një pozicion të fuqishëm, që është njohja e Kosovës nga Serbia dhe antarësimi i Kosovës në organizatat e Kombeve të Bashkuara. Unë besoj shumë që do të ketë një vullnet më të madh të dy palëve që ta intensifikojnë këtë proces dhe gjithsesi Serbia të tregoj do të të përkushtim të saj që marrëveshjet cilat nuk janë zbatuar të zbatohen në mënyrë që marveshja përfundimtare të jetë një marveshje pranueshme për dy palët. Deputeti i AK-s Ahmet Isufi thotë se është e vështirë që gjatë këtij viti të arrijet marveshja përfundimtare Kosovë-Serbi, për shkak të qëndrimeve që ka udhëheqja serbe. Po thirrën në luftë, po thirrën në pretendime për territor të Kosovës, dhe kjo të regon që ata fare nuk janë të interesuar as për dialog, as për marveshje përfundimtare, ndërkohë që Kosova ka ofruar delegacionin e vetë, ka ofruar platformën për bisedime dhe është e gatshme që të shkojnë në dialog. Megjithatë, politika në Serbi është shumë destruktive dhe nuk po i kontribon dialogu. Toksa nuk ka lidhje me dialogun, për shkak se ka të bëjë me ndikimet që Serbia po i bën në diplomaci dhe në veprime anti-Kosovë. Ndërsa dialogu mund të vazhdoj për temat të cilat janë të përcaktuara, dhe po ashtu të facilituar nga ana e Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe deputeti i partisë opozitare LDK-s, Ismet Beqiri, vlerëson se vështirë se mund të arrijet marrëveshja finale gjatë këtij viti. Ashtu siç e kemi thënë, me një çështje çfarë është duke u bë nga ana e Kosovës, institucionet të Kosovës, ne mendojmë që është vështirë të bëhet kjo, përkundër interesimit edhe tonit, me një mbështesi të tillë të vetë koalicionit të qeveris, aq më tepër që pikrisht ato që do duhet me marrë këtë punë prioritet, nuk po e bëjnë, po në një mirë po tentojnë me delegu dikun tjetër, prandaj pa ka shpresa që kjo mund të realizohet dhe me thonë në mirën më të sinqert, nuk mendojmë që Kosova varet edhe shtjetike nga realizimi i marrëveshjes, si që po thuhet, finale me Serbinë, edhe herë po e them që ne jemi për një marrëveshje, po jo do si do. Presidenti Hashim Thaçi ka thënë se gjatë këtij viti duhet të arrijet marrëveshja me Serbinë, ndryshe sipas tij mund të ketë destabilizim në rajon.